Bashkia Lezhë po ndërhyn me projekte të reja edhe në rehabilitimin e rrjetit infrastrukturor rural të fshatrave të njësive administrative. Njëri syrës është projekti që ka nisur të zbatohet në fshatin Ishull Lezhë të njësisë administrative Shëngjin, që ka të bëjë me ndërtimin e një aksi rrugor me kursi të veçantë për biçikleta me gjatësi 2.6 km, ku është parashikuar dhe ndriçimi i tij. Ky projekt me vlerë 25 milion lek është bashkëfinansimi i agjencive zvicrane austriake për bashkëpunim dhe zhvillim dhe Bashkisë Lezhë, e cila ka investuar gjysmën e kësaj vlere. Kreu i Bashkisë Lezhë, Pieri Ndreu, promotori i zbatimit të këtij projekti, ka parë nga afër ecurinë e punimeve duke treguar interes të veçantë në realizimin cilësor të çdo treguesi. Drejtori i Drejtorisë së Projekteve Strategjike dhe Evropës pranë Bashkisë Lezhë, Elson Froku, shprehet më në detaj për efektet pozitive të kësaj rruge me ndikimin në komunitet dhe turizëm, pasi Ishull Lezhë është një nga 100 fshatrat e përzgjedhur nga qeveria si fshatra turistik. Përfituesit kryesor janë të gjithë qytetarët e Lezhës, të rajonit dhe të qarkut, sigurisht, dhe veçanërisht qytetarët e Ishull Lezhës dhe gjithë vizitorët që vinë për ta vizituar këtë zonë, këtë fshat. Dihet që ky është një nga 100 fshatrat e përzgjedhura nga qeveria si fshatet turistike, e përpasoj lidh dy pika kryesore që kanë edhe bazën më të lartë të turizmit, përjashto Shëngjinin, për të gjithë vizitorët shqiptar të Kosovës, por edhe të huajt. Lidh hotelin e Gjuetis me një histori që mbart nga mrapa dhe lagunën Kunevain që është edhe park kombëtar. Punimet e këtij projekti parashikohen të mbyllen brenda muajit dhjetor të këtij viti. Ky aks rrugor për biçikletat e këmbësor do ju shërbejë jo vetëm banorëve të Ishull Lezhës, por dhe vizitorëve e turistëve të huaj që kanë zgjedhur si destinacion turistik hotelin e Gjuetis dhe zonën mbreslënëse të lagunës së Vajinit.